Të doshur shikues, jemi këtu me podcastin e rrodhës Mohabet me Arditin, ku të ftuar e kemi menaxherin e organizatës humanitare Islamic Relief Kosovo, Lavdim Goshi. Lavdim, faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit për ftesën. Lavdim, po hi direkt në temë, që sa u merrni me çështjet e bamirësisë? Ku është ai fillimi juaj? Po, organizata si organizatë është mesatës ndërkombëtar, është themeluar në vitin 1985 në Birmingham të Anglisë. Ndërsa në Kosovë është prej vitit 99, me përfundimin e luftës, është vendosë në Kosovë dhe prej atëherë deri tash, dhe më thonë, këto 24-5 vite, ka ndihmu dhe më ka realizu projekte të shumë të humanitare. E personalisht që një 7-8 vite punoj në Islamic Relief. Ku ke pun, a ke punu diçka para kësaj kohë, me njerë mas përfundimit studime, vje angazhu? Në sferën e humanizmit, unë kom qenë aktiv edhe para se me u punësu në Islamic Relief, e kom pos një fondacion kështu të temin vetë që e kom hopë ma i dhe kemi ndihmu familjen, e numërt ma të vogël sot që ndihmujmë tash, po aktiv jam ndoshta që 15 goti përbo 20 vite, në kodë të është njësë civile. Me kalimin në Islamic, do me thonë e keni shuat organizatën ajo, para se me hinë në Islamic Relief, e patëm pasivizu, për shak se pata fillu me punu një pun tjetër, dhe mas ne i ke kështu të rësk me hinë në Islamic Relief, dhe tash 7 vite jem këto. E kështu islamiki, se pak e që desh me nashta, se kena menu në shikim të por që është organizatë e lindjes, diçka, që u themelu më Birmingham të Anglisë. Kush është, dhe me thonë udhec, kush është kriju si soj, kush është iniciator? Është një doktor Haniel Bena, ai në Anglije ka themelu në vitin 1984-85, është doktor faktikisht me profesion, me disa të ri, me një mesgjet, me një xhamia të Birminghamit, e kanë nisi një organizim të vogël, një organizot vogël, po mas ne i ka morë për mosat mdoja, dhe me thonë është përmi 14 shtete të botës. Në disa shtete është, do me thonë që realizën projekte humanitare, veç në rrështë në zona ku ko krizë të urisë, edhe në votra të luftës, ku ko njerës zhvendosën, edhe normalisht në disa shtete të posura, ku vetëm bën grumbullim të fundeve, si në Amerikë, në Kanada, Gjermani, Zvicër, e shtete tjera të fëqeshme. Ndërsa Kosova është shembull që i përfacen të dy fusha, do me thonë është zyre që edhe merë donacione për i zyreve partnere, si me thonë për i Kanadës, Amerikës, Gjermanisë, për edhe ko aktivitet lokal, do me ndjith funde edhe për i donatorve lokal. është për i zyreve të rolla, për i syne 14 zyreve, që i realizan i faktikisht i ko aktive të dy format e sigurimit të donacioneve. Do me thonë operën 14 shtete, dhe ishtë ta me të pytë në Balkan, a keni një oria, a operëm shanë Shqipëri, në Bosnjë, në Serbi, Malzi, e këtu? Po, do më thonë, para se me u hopë në Kosovë zyrja, dyko në vitin 93, nëse nuk e ka bëj vitin sakt, është hopë në Shqipëri, Islamic Relief, zyrja Islamic Reliefit. Pre atje, do më thonë, kanë fillu me i dihmu familjet e varfër, familjet me jetima, faktikisht edhe gjatë luftës, para vitit 99, që me thonë 97-98, Kosovën e kanë dihmu për mes Shqipëris, Islamic Reliefit. Dhe më thonë, shqiptarët e zhvendosën prej Kosovës në Shqipëri, që kanë qenë zhvendosër, i kanë dihmu me ushqime, me tenda, me gjanët tjera, që nave që kemi arhivën edhe i shohëm ato foto të aktivitetet të aty në viteve. Në Shqipëri, dhe më thonë, është shumë e vjetër, zyrja ma herë se sonë Kosovë, po ashtu është edhe në Bosnjë prej pas luftës zyrja e hopër, edhe na kemi aktivitet edhe në Macedoni, kemi partneritet me një organizatë lokale atë, që për mes Kosovës realizujmë projekte në Macedoni. Jemi në plan edhe në rrugë me pos një zyre, një partner për mes cilët i ndihmojmë shqiptarët edhe të Luginës, Preshtjeves, Medvegjës e Bujanovësit, edhe Balkonin e kemi të përfshim komplet, do me thonë, në total, dikon 2.000 familje me jetima i kemi në Kosovë, 1.200 një në Shqipëri, një 500 një në Macedoni, veç do më në përmi 4.000 familje janë kështë të Balkonit që i ndihmujmë për momentin si organizatë. Në Kosovë ku operani me, do më thome ndihmave që operani në kejtë Kosovën, po mendoj në cilat lokalitete keni zyre? Përfitus, do më thonë, të organizatës janë qytetor, familje të vorë, familje me fëmijë jetima prej krejtë të qyteteve të Kosovës. Do më thonë, qëto 2.000 familje që i kemi në databazën tonë, janë të gjitha qyteteve, ndërsa si zyre me aktivitete që bojnë grumbullimin e fundëve, që njerës kanë mundësi me i
mu adresu, do më thomë rana qytetit tyne, është e kemi Mitrovicën, e kemi Pejën, Gjilonin, Prizrenin, jemi në rrugë me hopë zyre në Ferizaj, edhe në Kamenicë. Lavdim, a ko dalimi për shumë boza fetore, pasi që para gjykuat kjo punë, ma që vetë emri është Islamik Reliju Kosovë, ose mboza edhe të komunitetet ndryshme, do më hajnë dimoni vetë shqiptoret, a edhe komunitetet tjera që jetu në Kosovë? Jo, përfitus në ndihmë aftu, na jenë krejt qytetorë të mirë të barabartë të shtetit Kosovës. Nuk ka dallime as fetore, as, do më thonë, me prejardhjes, as në asnjë aspekt. Pe punës që e bënin për ditë shmerisht, a janë shqiptorët bamirës? A kanë hezitu në herë me ndihmu, ose pas që përveç kësoj, ka dhe organizata tjera, që janë sukses në pak ma shumë, ose pak ma pak se ju, të shërzorfi mërgjimtorit, ose jetimet e balkonit, ose tjera? Fatmirësisht deri tash këtë projektet që i kemi, aksionet, planet që i bojmë, do me thonë, kampanjat i ndërtojnë mbi kërkesat e familjeve me fëmijë tim, të cilat i nxjerrim përmes një departamenti që i kena të veçantë në kuadër të organizatës. Është një departament që është për kujdesin ndaj jetimit, ata i pranojnë aplikimet e jetimave, familjeve të tyre, dhe shkojnë i vlerësojnë në shtëpitë të tyre, në familjet të tyre. Prej vizitës i nxjerrin nevojat e këtyre familjeve. Mbos nevojave, na ndërtojnë kampanja. Si me thonë, prej 2000 familjeve, 50 jetima ka nevojë, si me thonë, për intervenim te stomatologu ose për syza, edhe na e bojnë një kampanjë tani për çato nevoja që aty në jetimave. Numri, do me thonë, i përfituesve është i madh, edhe prej projekteve lokale, po shpesh në kërdin e me projektet e jashtme, përfshijen të gjithë qëta jetima që i kemi në databazën tonë. Përveç ndihmave me financiare, do me thonë dhe të sigurimit të ushqimit, dhe ndëmbanimit e tjirë, keni bërë dhe aktivitetet e tjera, a mund është pak me nëj të regu cilat loje të ndihmave i keni bërë deri tash për afërsisht është? Po, projekti kryesor BOZ që është organizatës është bursa e jetimit, ku një donator e merë në sponsorizem në mbështetje financiare një fëmijete, që në boza mujore ja dedikojnë, ja dhurën 40 euro për mes organizatës tonë, edhe na qëto pori i deponojmë të familjet në çdo 3 muj. Edhe fëmija këtë ndihme merë si mbështetje për vazhdimin e shkollimet. Edhe një farë mënyre pej vizitave që i bojna të familjet, e vlerësojna nivelin, arritjen e shkollimit, edhe një farë mënyre i kushtojna familjet, e thujna që krejt ndihma që ja uvojna, janë që qëta fëmijë mos me ull nivelin e shkollimit pas provës që ja ka pas me vdekjen e prindit. Kjo është kryesorja, ka pak, do më ndihma që i bojna gjatë gjithë vitit, veçanërisht në Ramazan, Kurban edhe Dimrit, ndërso ka dhe projekte në sfera që janë të, që do më thonë ideja është që qëta familjet varfra jo gjithmon me i mojt me sene bazike, me ushqime, me gjona, po dhe me i bo, me audho një zanat, një profesion, që ata me kriju pa në varsimës, me pos gjithmon nevoj, me morë mbështetje prej organizatës. Pi projekteve të fundit që mu i me i përmen është roba qepsia, do më thonë është një projekt ku organizata jun e ka morë një hapsir, i ka bli diso makineri të roba qepsis, e ka angazhun një trajnere profesioniste, edhe dikon prej 50 dhe 100 nona të jetimave i kemi ftu, edhe ka ndjek një trajnim, për mes të cilet mas përfundimi trajnimit ato kanë qenë të gatshme, qof mu punësu dikon, qof me kry shërbime, edhe bashkë si ekip për kompanitë të cilat prodhojnë tekstil. Ko, do më edhe në bujqësi e blektori jemi shumë aktiv, ko projekte të ndryshme që ndihmuën bujqët me mjetë e pune, me avletu punën që e bojnë në bujqësi, po ashtu edhe në sferën e arsimit, do më thonë e kemi një qendër të kurseve ku fëmijët jetima mujnë me ardhë aty me mësu pa pagesë, lëndë bazike me avancu nëse veç kanë probleme në to, si me thonë, ko nevojme përforcu gjuhën angleze, gjuhën shqipe, matematikë, programe, të gjitha sferat i prekim kështë nga pak. Po, a ko rrosë për shumë kur jetimat janë rrit, tash janë shkollu, do më thonë kanë rrit një nivel dëshirum, edhe janë orë kanë ndihmu për kërish në organizatën për cilës janë ndihmu më herët. Këtu më i me përmenë si fakt të mirë, si historie suksesi për organizatën, që shumë pjesë, do më thonë, na dikon jemi 20 punëtorë në Islamic Relief. Një pjesë e madhe e tyre janë jetima, do më thonë, të rritur. Kanë qenë jetima, jenë rrit, kanë kry shkollimin adekuat, i kanë përcjellë konkurset, e kanë njoftë organizatën, kanë aplikuar dhe jenë pranu. Do më thonë, kjo është njëna prej atyre historive të suksesit tonë, po ka edhe jetima që unë vetë
e di që nështë e kena dërgu ndihma me organizatën edhe me kalimin e kohës e kanë morë vetën edhe vinta është dhurujnë në aksionin e kampanjat të ndryshme që i kemi. A është e vështirë lavdi me u balancu kjo kërkesa me mjetët që i keni në dispozicion, përshamë nëse ko shumë kërkes, edhe eventualisht ko rose që keni mjetët pak në dispozicion, që le rose të jep një përparësi? Normalisht kërkesa gjithmonë është e lartë, mirë po na e kemi shumë aktiv këtë strukturën mrenë organizatës me i vlerësu nevojat e familjeve, dom, ato që janë ma emergjente mi odhon përparësi, ato që nuk janë shumë emergjente me milion kështu në listë të pritjes, na edhe pse i kemi ofër 2000 familje që i ndihmojmë, gjithmonë një listë pritjes e familjeve me jetima me hi në sistem të financimit është prej 100 deri në 200 në familje. Domthon kemi fëmijë jetima që pratet me ju lajmëruan një donator që më morën në sponsorizëm. Edhe normalisht mbos nevojave e bojnë atë listën me prioritete. Ato që janë më keq i vendosim në listë më lartë, që sa më herët që kena mundësi, një gjeni donator edhe me ndihmë. Tash me jetima është letë me dita, është jetima ju, a më në rrasë që keni me ndihmu kështë, mundësia për me manipulu është pak më e madhe pe atyne që kërkojnë ndihmë. A keni një farë ku s'ka nëhën ato ku hinë, dhe më thonë më këshyre në dëvërtejta? Na fokusin e keni atë familjet me jetima. Që ato faktikisht për të punojme dhe angazhojme mas shumëti. Kur kemi pak ose gjona për te i që i te i kalën numrin e familjeve me jetima, atëherë bashkëpunojna me drejtori departamentit e mirëqenje sociale në kodër të komunave, edhe prej tyre mundohme me i morë listat, i qesim disa kriterje, si me thonë, me kom familje që i kom mbi 3 ose 4 fmi, që nuk punojnë, që kanë probleme shëndetësore për familje, mundohme me vendosë disa kriterje, që një farë mënyre mi filtru ato që vërtet kanë nevoj. Për ndryshë normal e dina që numri familjeve që në asistencë sociale në Kosovë është shumë i madhë, edhe një pjesë e tyre edhe nuk meritojnë me ju ndihmu. Po, e bashkëpunimi organizata tjera që është i përmena më herët, që në zorfi e mërgjimtarit të jetimat e balkonit e tjera, që ko të shumë të më thajnë Kosovë, fatmirësisht, a keni bashkëpunime me tu? Kemi takime, diskutojmë shpesh, do më në shkëmbim raste, edhe me zorfi e mërgjimtarit, edhe me hoqën enderuar, hoqën Halil Kastrati. Shpesh, do më thonë, kër kemi raste të rona për banim, nëse nas kena mundësime njëherë mi pozgjidje, i dërgojna do më një propozojnë asë i raste, dhe ata i morin, pas ta i vlerësojnë, nëse edhe ata i shojnë të arsyshme, vazhdojnë i ju ndihmojnë. Kështë që kemi raporte shumë të mira me ta. Po, o koni debat, lavdim, do më thomë që e për cilë që së ku, edhe për këtë punën e pajtimeve, që thënë që pajtimet e gjotë, që pajtimtartë, për u shqeni farfur me vrosjen, pasi që gjygji për i dënën ma pak në rast që e në pajtu, pas ta i për i nëzit e tjire tjire. Êshtë edhe të varfria e njajta, ku thunë që nëse organizatat humanitore një farfurme për rritin varfnin, pasi që për nëzitin papunësin një farfurme. Pasi ju një mujmë na. So që ndrënë kë debat? Vërtet, reziku, pisë e cëllës punë të mirë, eksistën edhe reziku potencial me bo dëmë. Po, me keshë përdur. Sistemi që ka Islamic Reliefi nuk besoj që ka dikush në Kosovë për organizatat, për që tana i kemi edhe me mush, derin qëfar mush rindi mujmë familjet me fëmijë e temë. Dhe me thonë, sa të janë shkullë filore, sa të janë shkullën e mesme, ndihmojmë edhe financiaresht edhe me pako ushqimore me veshmbothje. Momentin që e krymë shkullën e mesme, nëse vazhdojnë studimet fëmijët, na vazhdojnë a me ndihmu. Nëse e ndërprejnë shkollimin, dëshërën me shku me ndjek një trajnem, na inim në gjendje me financu një zanotë që ati fëmijë, që ati jetimi të rritur. Mirë po nëse thjesht nuk donë me vazhdu mu asë me shkollem, asë me punu, do mund të na i ndërprejhet mbështetja, largohet nga lista e familjeve që i ndihmujna. Nëse këshim posë se cila organizot një sistem të til, do me thonë nuk këshim orën qëse situate që me shkaktu dëmë, do me thonë aktiviteti si organizot humanitore. Po fatke cësht me një shumica organizotave edhe njerëzve që në mirën me bëmirësi, mendojnë që është e mjaftushme veç me siguru donacionin. Jo, përgjësia shumë e modhe me gjithë ku për dedikënti një donacion, një diko që ta ka besu një dinor, një cent që ta ka besu, ku për dedikën, a për qënë aty ku koma shumë nevoj, apo veç ti është për hekë për i dorës. Besoj që Islamic Reliefi në këtë pikë qëndrën mas mirë nivel të Kosovës, do me thonë databozën që e ka organizata ju nuk e kanë organizata tjera, fatkecështë. Të posë punë në lavdime që ka të shumë rose, që ka të shumë, do me thonë, jetima, që ka të shumë familje që ka nevuj. A kine rast që kështë posë qef me ndohë me neve që të ka prejkë shumë, që e kujtën, do me thonë, vazhdimisht? Për i rasteve të
ka shumë roste edhe pse vetë, domethënë kemi punë të ndonjë si departamente, dikush veç mbledh funde, dikush i viziton i vlerëson familjet, po ndoshta pi rosteve që më kujtohet që më rrin në mendje shumë është një nën kur tregon për nipin e vet, për faktikisht për mbesën e vet, cilës i ka vdek bobë, ja ka, e ka prej energjisë elektrike të punu, e ka mbytë rryma. Tregoj këta zgjyshja, se e pyta që shenë fëmija, po mërziten, e tha po, po mërziten shumë, bile tregoj, tha kur po shkojnë anë kojshi me nejt, po thot, si me thonë, për shoqën e vetë më shatore, pse aja e ko bobën e unë se kam. E që me thonë, më rrënë mendje shumë, e na për ditë balafaquhemi me rastet trona. Për ditë balafaqemi me rostrona. Rast tjetër është këtu, ka qenë një familje që në kohë të pandemis prej energjisë elektrike ju ka djek shtëpia, edhe nona, vojza janë djek, baja ke kam pësu dëmtime në trupin e tyne. Është detyru prindi, krye familjori me hi bërq për me regullu shpinë. Edhe një farmyre mërzia ju ka bo se bep edhe ka vdek prej infraktit. I kalon me borç e familjen. Edhe këtë familje mas nejna e kemi morë, ja kemi pagu burqin që ja kalon prindi, ja kemi regullu, do me thonë, nevojat e tyre, i kemi financu në shkollim, po kanë mejtë, do në si rast ka qenë kështë që më kanë mejtë në mendje. Sa është e fështirë, të i posë parasysh që të sa është e fështirë me bëqit punë? A bosh i mënë, ashtë ta me kohen? Më thonë drejten, më morë me rastë sociale, bosh i mënë do këtë pak se njajtë, nërsa të jetimat jo. Me jetima sa herë që të vjen t'i kësh në zyre, një non, një fmi, e shehti që e ka mërzin e freskt, faktikisht një farë mjëre reflektojnë mërzia tyre edhe të na. Do më thonë që so vite punoj me jetima, gjithmon ajo ndjenja është, që më thonë, e freskt dhe i tyre. Përveç një ndime dhe aksionet që janë urgjente, a ko islamikit do më thonë edhe nëj projekt a fa gjotë, edhe pse veç disove që i përmendit që ke puna kursev e tjera. Po, ideja është, do më nëpë jo ofrim kurse, qoftë për zanotët, qoftë shkollimit familjeve me fëmijëtim, ideja në tarëmën është me pas një qender, do më thonë tonën, ku ofrojmë kurse për aftësim profesional, të sferave të ndryshme. Pas ta edhe në kodër që soj roba qepsis që ka qenë veç me shërbime për trajnime, me hi në prodhem të tekstile të diso veshjeve, veçanërisht për fëmi, mu punësua të nonat jetimave, edhe na me gjithë treg që produktet e tyre me ushit në treg, edhe thjesht ato mi botë panvohër, ora faktikisht në mesin e qëtyne nonave që kanë gjekë trajnimin, ko prej tyne, që edhe kështë vullnetarisht kanë hekë dorë prej ndime sociale, edhe na i kena pagu, mas nejma se kanë kry trajnimin, që me hi në fushën në prodhimit të tekstilet. Me ato që akni po, me synjën e një humanistit, ajo që pëndodhë në Gaza, pasi që janë ndalu edhe, dhe me thonë, këto organizatet bëmirëse që me operu, që që keni po këto, dhe a ka posë mundësi që edhe islamikin ashtë ta me u kyqë në atë pjesë? Po, fatëmirësisht, Islamik Relief, që shre përmena në fillim si organizatën tërkomtore, ka qenë shumë aktive prej ditëve të para, me ju qëndru ofër familjeve të zhvendosura të Gazas. Në përgjithësi të Palestines, fokusi ka qenë shumë i madhë, ju ka qenë do në aktiv në shpërndorje të ndihmave në forma njëra të ndryshme, është edhe sëtë se one një kështu personalisht kolegë të zyrës qëndrore që janë aktiv, edhe kemi do më thonë informacione, e shohëm aktivitetin e tyre, që edhe në ditët e sotit arrin me gjithë rrugë për me ju ndihmu me ushqime, do më thonë me gjona bazike, fëmijëve, grove, familjeve të zhvendosura të Gazës të Palestinas. Po, edhe pse shumë rrezik kështu me operu në qatë pjesë, pasi që janë me qindra veç gazetorë që janë vëro, nuk kanë kursy kur gjo me një farfurë. Po, është e vërtet mirë, po prap janë aktive dhe janë, edhe stofi është prej qasoj pjesë, faktikisht, që e ndihmujnë popullën e tyne, edhe që më njëmë shumë i lumë tërë që jenë pjesë një organizatë që sëtë arrinë me ju dollë në ndihmë fëmijëve të Gazas. Po, zakonisht fundet vim pej përëndimit, do me thonë. Prej zyreve të ndryshme, do më na prej Kosovës nuk operojmë, mbledhëm vetëm rana Kosovës, mirë po prej Shqipërisë e kemi mundësin që me ndihmu edhe shtetet e varfra, se më në Afrikë dhe shtetet ku do që ka nevoj, kena mundësi me mbledh funde edhe me realizu, se më me dërgu pak ushqimore, ku do në gjdo shtetë ku kemi zyre. Do më thonë shtetërime në Afrikë edhe në Lindje, shtetet arabe? Po, në ketë venet e varfra, do më kemi prezencë. Me zyre tonë. Në kohën e luftës Kosovë lavdim, po menaj, a jekon në Kosovë, a monumen luftën,
Qysh ke po këtë organizatat humanitare, pasi që atëherë nashta ke pos nevoj edhe ti për tu një fërfurme? Une faktikisht po kemi qenë në Macedoni, fillimisht, do me thonë në Bloc dhe në Stankovec, ka një javë dhe ditë, edhe kemi përgjithu në digjme në organizatave humanitare, e mboj men edhe Islamic Reliefin që ka qenë, do me thonë se tashtë kjo logo me minore, mitët në kujtis, e mboj men që ka qenë aktiv, dhe normalisht ka qenë djenje fështire dhe e kujtëj, do me thonë shpërndorje në bukve që e bëjshin dritë e Macedonisë, dhe i mboj men, sepse edhe pse ka qenë shtetë tjetër, në vështërsi edhe ata kanë realizu këtë aktivitetin humanitar, do me thonë policia Macedone nuk kanë qenë shumë dashamirë të punës tyne, edhe i kumë po me sytë mi që mon edhe të ushtru dhu ndaj tyne, ndaj aktivistave shqiptarë të Macedonisë. Edhe kam kujtesë, do me thonë, këtë punën e ndihmave të organizatave humanitare edhe gjatë luftës. Lavdim, po dalë me një pytje të fundit, pasi për shkak edhe të kohës, dhe isha me pytë aktualisht, cilat janë rrosët cilat po i trajtoni, ose kampionet me cilat po veprani? Po, na çdo vetë, do me në muajin gosht, organizohemi me rrosën e fillimit të vitit të ri shkollor. Unë jam vetë prind edhe çdo vetë me fëmijët e mi, dalim i blejmë, edhe rroba, edhe pajisje shkollore, dërsa fëmijët e tim që se kanë babën, nuk mujnë me përjetu këtë ndjenjë. Domthonë kjo është e ndjeshme për neve dhe na kujdesemi për ta në këtë aspekt. Çdo vetë realizojmë një kampanjë që quhet çanta e jetimit, ku një donator i dhuron aq sa ka mundësi, ne e qesëm një shumë si 15 euro për një çantë, mirë po vlera që e merë një fëmijë e tim shkon edhe ma e lartë, domthonë një çantë me pajisje shkollore shkon te 30 euro. Edhe dikon ofër 2000 çanta i blejmë çdo vet, edhe i furnizojmë familjet me fëmijët që janë në shkollë, jetima, normalisht dolim pak edhe të rastet sociale. Këto ditëve që jemi në këtë kampanjë, njerëz kanë filluar me dhuru për çanta të fëmijëve jetim, edhe na para fillimit të vitit të ri shkollore bëjmë shpërndarje në mënyrë të organizuar në Prishtinë dhe në qytetet e tjera. A ko një fatë caktun diri kur përfundon kampanja? Diri në fund të mujit gosht, do më thonë njërës të kanë mundësi me kontribu, qoftë me 10 euro, me 15, me 20, sa do që ata kanë mundësi, dhe kemi veçanërisht një numër të konsiderushëm fëmijëve jetim që shkojnë për herë të parë në shkollë, edhe që do më thonë vitin shkollimin e fillojnë në mungesë të prindit, veçanërisht për ta kujdesimi mënyrë më të veçantë që me mos me lënë asgjën mongo që me fillu vitin e ri shkollor. Spoku mos më vrejt të çantat e librat. Normalisht mos më vrejt mungesën në aspektin financiar të prindit. Lavdim, të falenderoj që ishin në studio. Uroj që më shku mirë dhe më urrita me aktivitete dhe mendim. Faleminderit për ftesën, na shpresoj që sa më ul nevoja e familjeve, domethënë që kanë nevojë për neve, mirë po përderi sa ekziston nevoja në terenin shola dhe na këna mundu me bo më atë mirën për ta. Amin, faleminderit shumë. Shiko së ndërruar ishim këtë menaxherin e Islamic Relief Kosova, Lavdim Goshi, me cilin biseduam rreth aktiviteteve të kësaj organizate humanitare. Deri në javën tjetër, mirëmbajtje.